Agron Nezën, një person i cili ka qenë bashkëpunëtor i afërt i ish të dashurit tuaj, ish shefi të FBI-s me Gonikël. A e njihni ju? A kishit dëgjuar ndonjëherë për të? I never met him. Asnjëherë nuk e kam takuar zotin Neza, nuk e njoh zotin Neza. Charli e ka përmendur se ishte një mik i vet dhe kash. Dhe që kishin udhëtuar së bashku në Shqipëri, në Vjenë dhe kishin shkuar me makinë në Kosovë. From Albania. Nga Shqipëria në Kosovë.